Mohammad Dad Serveri dhe miqët e tij po ndjekin me shqetësim zhvillimet në Afganistan. It's not a fall of a regime. Mendoj se kjo nuk është thjesht rënje e një regjimi, por e një brezi arsimuar i vajzave dhe djemve që ndërtuan ëndrat e tyre për një të ardhme më të mirë të Afganistanit, me sakrificën dhe ndihmën financiare të Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të tjera aliate të Afganistanit, thot Afgano-amerikani Mohammad Dad Serveri. Ata janë të shqetësuar për familjet dhe miqtë e tyre që tani jetojnë në regjimin e talebanëve. Jo vetëm familja ime, por i gjithë vendi po përballet me të njëjtin problem. Ne nuk mund të sjellim familjet tona këtu dhe problemi tjetër është se ne nuk mund të shkojmë atje, thot afgano-amerikani Rahman Jamrali. Tani për tani gjithçka është e paqartë. Ata thonë se talebanët janë një grup i unifikuar, por kjo nuk është e vërtetë. Një ditë njëri fraksion i tyre bën një deklaratë, të nesërmen një fraksion tjetër bën deklarata të tjera dhe kjo është e rrezikshme, thot Hamid Hanif. Afgano-amerikanët me të cilët bisedoi zëri i Amerikës nuk janë dakord me mënyrën se si Amerika e menaxhoi tërheqjen nga Afganistani. Joseph Azam është bashkëthemelues i grupit Afgano-amerikanët për Biden-Harris. I think the buck stops with President Biden. Unë mendoj se kjo është përgjegjësi e presidentit Biden sepse ai është udhëheqësi i vendit. Kjo është e padiskutueshme. Megjithatë, procesi i tërheqjes filloi nën presidentin Trump dhe ky debat ishte zhvilluar edhe nën presidentet Bush dhe Obama, thot ai. Azam akuzon ish presidentin e Afganistanit Ashraf Ghani dhe administratën e tij për paaftësi, korrupsion dhe i mban ata përgjegjës për gjendjen aktuale të vendit. Të tjerë thonë se fokusi tani duhet të jetë tek mënyra se si do të sundojnë talebanët. What they are saying right now we are going to. Unë nuk u besoj pretendimeve të tyre se ata do të respektojnë të drejtat e njeriut dhe pakicave. Ne tashmë kemi parë shenja se ata nuk po bëjnë atë që po thonë, thekson afgano-amerikani Hamid Hanif. Disa afgano-amerikan ende janë me shpresë. Talebanët kanë ndryshuar shumë krahasuar me vitet e shkuara. Ditët e fundit duket se talebanët i dhanë mbrojtje ish personelit të lartë qeveritar, madje edhe atyre që ishin guvernator, komandant ushtarak ose ministra, thot ish antari i parlamentit afgan, Baktar Amanzai. Antarët e komunitetit afgan po bëjnë thirrje Shteteve të Bashkuara dhe vendeve të tjera që të përdorin fuqinë e tyre për të siguruar që talebanët të respektojnë të drejtat e njeriut dhe të mbajnë premtimet e tjera. If the Taliban is really would like to govern on Afghanistan and they would like to rule. Nëse talebanët me të vërtetë duan të sundojnë Afganistanin, ata do të kenë nevojë për mbështetje financiare dhe politike nga bota dhe kjo mbështetje duhet të jetë kushtëzuar. Bota mund ta shfrytëzojë këtë për të bërë presion talebanëve dhe simpatizantëve të tyre, thot Muhammad Serveri. We need to adhere to international human rights. Ne duhet të respektojmë të drejtat ndërkombëtare të njerëzit. Ajo që po ndodh tani është një krizë humanitare. Ne gjithashtu duhet të sigurohemi që qeveria që do të formohet të jetë gjithpërfshirëse, thot aktivistja afgano-amerikane Freshta Taeb.